që ka, që ka një far imazhi për truajtur. Pse? Sepse në qoftë se çdo ndiku, unë gjaja e parë që do bëj është do t'i kërkoj dëmshpërblim postës dhe jo degës në Shqipëri. Emri të madh DHL-s aty dhe dëmshpërblim i cili do jo vetëm do ta bëj përpara. Por po zërfin dy, kurse ato çfarë ka marrën zërfi kur ndollën ky hajduli këtu? Po çfarë bëjmë mohabetën e? Sot posta e ka garancin, posta sill telefonin në ditë. Më duket se nuk e ka. Qose ky telefon ka tullën tu di më tullën. Të lutem. Me postën duhet po vjen drog. Ore po vjen drog më. Le mos e di se po vjen me postën shqiptare, po vjen me drog gjithë apo do vinë me drog. Le mos po vjen. Edhe me tullën më dëgjoj mua. Mund mos ta bëj fare më. E lëm fare, ti thua unë s'duhet më. Me kët postë po shkon presidenti. Po se bëjmë dot, çfarë do bëjmë? Tanë marrin presidentin e Amerikës këtu. Nga Franca nuk e sjellim dot. Postën Francës. Me posë që është në Shqipëri do e bëjmë. Pikesh, po do e bëjmë, ose bëjmë fare. Korancë po do të bëjmë Nardi. Korancë. Jam shumë dakord të kuptoj atë do të bëjmë. Kush e lexon zërfin? Kë korancë. Do të bëjmë. Ore, më fal, kush e lexon sot votën tënde? Kush e lexon sot? Kush e lexon sot votën tënde? Ti mo ti votën tënde. Kush e lexon? Shoku. Cili e lexon? Po ai vrai lexon. Ti që ke ti këta ankesë votën e emigrantit. Ti s'po ankohesh për votën tënde. Po ne t'po ankohesh për votën e emigrantit. Çfarë keni këto? Ore, do ndryshoni mendsi. Se kjo mendsi është ajo që na ka lënë këtu ku jemi. Ore. Por ndryshoni ju. Ju s'kani dia ta. Juve do akoma edhe nuk ndryshoni mendsi në fund. Se na ka lënë këtu, po pikërisht pra. Se prandaj kam dalë unë. Kjo është problemi. Se po ndryshoni ju mendsi. Jo më ja ti skimara komunist. Se keni më akoma 30 vjet aty. Ne ka rrota thotë mos i bërin bashkësi të shkojnë gjokat kushtuese.